Përshëndetje shok, M Gaming Arena rikthimi në super video. Sot shok kemi me lut League of Legends Urf. Është një mod i ri, ka dalë shumë shpejt. Kum vendos me bë një super video sot. Sot shok kemi me lut me Blertonin, me Albionin, me Fer Dustin edhe me Killerin. Krejt jena shqiptar këtu. Veç Killerin edhe Albionin do me thonë i njo. Këta dy tjertë janë shikus channelit ton Kosova Gaming TV. Më kanë shënu edhe jo kom plotësu dëshire njëra të lytë bashk. Kena me lytë non stop bashk. Edhe ju e keni do me thonë shansën me lytë me neve. Gjithashtu më sërëni me bo video në like, subscribe, share, komentet mi qo. Në komente mundi me komentu emrin e lojës, do me thonë emrin e lojës që doni me lytë ose që i luni ju. Gjithashtu në qo se luni League of Legends mundi me shënu username-in, nickname-in. Edhe mundemi me lytë bashk. Tash po kthehemi te loja. Kjo loja është Urf, domethën. E tregova edhe më herët për ata që nuk e din. Ktu kemi Cold Dawn Reduction. Domethën 80% më pak, magjia ti lëshojmë 80% më shpejt. Me post për 10 sekonda për shembull, e lëshojmë për 2 sekonda në magji. Gjithashtu e kemi Tenacity-n 25%. Tenacity na hek slovin e kundërshtarëve kur na lëshojnë një stun ose një sen, 25% më pak na rok. Gjithashtu kemi 60% movement speed ma shumë. Kemi attack speed 50% për melee edhe 100% për range-at. Për shembul për mu në gjuj 2 her ma shpejt këtu. Gjithashtu mas i bëjmë critical, kris 25% ma shumë damage ban criticali. Edhe është do me thonë normal damage-i. 95% increase kur jemi në fight me komplet ekipen. Po. Po kjo aktivizohet masi t'lun kjo 52 zemra do me thonë. Dikun ka minuta 10 aktivizohet. Nuk jam sakt. Po, ka minuta 10 aktivizohet. Fix. Luciani është një hero shumë i fort. Për çdo magji që e lëshon e aktivizon pasivin. Pasivi këti heroit është shumë cool. Do me thonë i bon 2 ataka. Odo është një hero shumë zulum do me thonë. Shumë o problem me mujt në e kush një vësëni. Ja kena qelë W-n, W-ja është që kjo magji, do me thonë si një yll e lëshën edhe i rok kundër shtart ju bon damage ose creepsat pa marrë parasysh kon. Tash na jena të prit mu bo level 3, me këqyr me myqët karthusin. Denisi po thot adin qysh me bo full screen. Po Denis veqin në opcion se videos edhe të rezolucioni aty e ki Windows mod edhe ban full screen. Easy peasy e ki. Në stanin. Qëjën t'ja qelim. Super. Tash edhe qëjën kina me tregu. W-n veq e tregum. Do me thonë, mas i talëshem W-n e gjym qët yllin. I bëjmë damage në 4 round kundërshtarve. Gjithashtu aktivizojmë pasivin për 2 ataka. Edhe kemi 60% movement speed për 1 sekund ma shumë. Kure gjym ma gjin. Denisi e ka mor Irelien. Irelia është një prej erojave matë fort nuk fëtë do me thonë, e di une, se kum dyjt këtë loj edhe vjetin e kalun, për këtë vjet është loja e tret ose e dyta që aty ofër dikun, nuk e di sakt, s'kum dyjt shumë. Tash po këthemi të loja, e qëja është shok piercing of the light, shpërndarja e dritës në shqip që i bjen, fix shpërndarja e dritës, gjithashtu qëja i rok krejt kundërshtart në qëtë range që e lëshemna, në aktivizon pasivin edhe është një magji shumë e fort. Nuk pedi a mundemi me myt këto, po provojmë tash. Super e kena myt edhe po këcem për ikim se ky karthusi në alëshon magjia dhe i dekëm. Do me thonë ky edhe i dekëm dë bon zulum minajt offer hies. Ekipën e kena shumë fort edhe me pos katastrof kena me thonë shumë fort se funi-funit dosta i kena edhe shqiptari jena tash. Ndryshe kur qëllojmë me në ikon që nuk e njojmë, ndryshe kur jena me shok tonit. Dragoni ka dalë djema, muj me shku me marrë me dosht. Këta komplet mnin shok të mi. Okej. Veç Albioni e ka mikrofonin aktiv, për momentin këta tjertë nuk. Nështë a i kanë mikrofonat, po nuk po kanë qef me mikrofon me full, kështu që. Okej. Tash kena mi shpegu edhe i temat, starting i temat shok, i kena pos, do me thonë,
shumë normal. Çdo lojë që kemi luajtur për shembull me attack damage hero i kena pas starting itemat e njëjtë, kështu që nëse jeni trin këtë lojë, nuk e dini këtë lojë, mundi me shku mi vizitu epizodat e parë, mi këqyr epizodat e parë. Do me thonë e keni playlistin, veçini të channeli Kosova Gaming TV. Për funi videos mundi me i në channel, edhe e keni playlistën. Në playlist ju i keni komplet videot e League of Legendsit që i kom dujt. A de pe mjusim a njerë këtë retardin? Jo, s'po mu i me myt? Oke, okay, e mytëm. Ndryshim plani. Dragonin jën të e marrë këta shok ton. Super, bravo Albion. Ja ka vlejt, hit s'ka problem. E kanë marrë dragonin këta dyt, nuk e na smajta për qatë arsye o kanë shumë zor me myt dragonin. Po, me rëndësi e kena myt. Dragonin për shembul që këtë dragon na ka dhon neve 10% ulti cooldown reduction. Ta shumë e a fus ulti non-stop edhe këtë kunder starti myt. Zdo 20 sekunda e kom ultin. 80% për shembul na ta shkena prej lojës edhe 10% prej dragonit zulum. Na qelet ulti shumë shpejt, kështu që ja ka vlejt. Që ulti veç mu qel, parmenon 20 sekunda ulti Lucianit. E-en kena arru me tregu, trejten do me thonë. Ajde ta mjusim na qëtë budalën, jo s'pe mjusim budalën iq. Ajde pe mjusim. A pe mjusim ajo? Okej, okay, pe mjusim. Po këcen flash, po ikim, qështu. Magjini trejt shok e ka veç këcen. Cak qështu edhe e aktivizon pasivin. Do me thonë e treta është me një kundërshtarin me qa ose me ik kur është una qa kundërshtarin. Do me thonë i kena dy opcione. Kena disa zgjedhje. Me tretën tashun e kësaj non stop edhe i gjuj taverit. Do me thonë ja qaj taverin atyne. Taverit këtu është një veçëri shumë e mirë. Sa damage kemi qa që ja ekim kundërshtarit. Që ku është kjo budala. Ajde ultin t'ja fusim. Shka është fore me myt apet. Apet e kena myt. Taman ka ardhë pi fontanës veç e kena myt apet. Na nuk jena normal, absolut nuk jena normal, jena shumë të fort. Edhe ekipën e kena të fort. Bravo. Albioni u kanë zhe që tash nuk dek mo. Zdek mo Albioni. Që ti taverit pi gjymë tja ekim që shieldin. Ky shieldi taverit e kena të reguen në epizoda atjerë. Ne e golda do me thonë kërja ekim. Oshtë shumë mirë, plus tu në RF për ne e shumë ma shumë golda. Opa, unë i kom 3300 golda. Tash kur shkojmë boz, komplet itema që ka e kumbli, kom jo të regu. Njerë jena tu farmit kripsa, që killeri, edhe po deka e pëmer ka një me veti. Bravo i koft. Miro, so keq. Ade karthusim për mjusim e njerë, na? Bravo. E dashuroj Lucianin, ja dashuroj ultin. Nuk jena normal na. Lucianin shok i ka komplet magjia, do me thonë me physical damage, e vetëmja W-ja është me magical damage. Për shembul, kër i blejmë në attack damage, gjitha magjiat na forcon përveç W-s. Për qëtë arsye, une ja ku marë W-në ma shumë, për me na uri damage-in. Dërsa këto magjia tjera veç shkoj bëj attack damage edhe i uritë damage-i. Gjithashtu edhe kër i arrisim levelin, na uritë damage-i magjiave, po mas mirë të josh kër i kemi itemat e fort. Këtë budollën e kena lënë 5-0, do me thonë këtë karthusin, e kena qo, absolutisht e kena qo në këto. Ky sot sun ko me flejt, tu flejt kena mi dollë në nëndër aty, tu e myt. Qatë shumë që e kena myt. A pet e kësha myt, edhe pësa në taver, që qështu e kësha myt që. E kësha njek, edhe qështu e kësha myt. Do me thonë tash peshini që jem shumë i fort. Nuk ka nevoj mi ju të regu me që jem i fort, se ju e dini vet. Pëlluja e gare, tash po këthejmi të loja. Pilem hajgare tonash. Tash unë e du të me shku në base, i kom bo 5000 golda. Po nuk po më shku të në base, po e kësha myte 2-3 erë që shtu hiqë mës me shku në base. Se me të vërtit, Lucian e shumë OP hero. A dini të dragoni tash ekipa jeme. Super, s'ka dert, mës tani. Ajde killer, ik, në base jam e të 4-ra, qiten 4-ten. Mëset si gjyshe. Erdha dhun e posht, tash ti mys që ta dyt, dytit për du mi myte. Dytë po du mi mytu ne. A kom drejt mi mytë? Ta shojmë tash. Dekëm. Kum këcy me tretën, se kum qëve energjin. Ska dërë, shumë super jena. 7-1 jena të shku. Se me met, me shku 7-0 ose 8-0, na binë mësysh, kështu që dekëm njerë vetë. Nuk na mytën ata, po vetë na kena dekë.
Po lëja e gore se na ka myt se s'kisha de kurun e vet. Tash pi tregoj temat. Starting i temat shok jon do me thon gotit njejt, nuk luin, shumë pak luin do me thon. Veç kur luin me ability hero na ndryshojn. Dersa me damage heroja kur luin nuk i kena ndryshe. Odo me tanka kur jena ja blem një far mburoje do me thon një far shieldi. T'lollëm. Po odo ato keni me po. Ose veç e keni po me mund do që kum luit. Në episodin e 2-të a 3-të nuk e di sakt, po mundi me shku me këqyr. Dragonin për mys tashun e për pik qepit këtu. E mysun e qështu vetë, si boss. Magjiat, në fakt magjiat i kum shpjegu, po i temat nuk i kum tregu. I temat shok ja kena bo critical në madh, Infinity Edge-in, i cilin e 80 attack damage, 25 critical strike, edhe, okej, qëto e mytëm, ty e shpjegu juve këti temin, unë e veç për mys këta. Critical i mal shok, Infinity Edge, tham që na jep 80 attack damage, 25 critical strike, edhe critical i Chris, për shembull na kemi 100 damage, kur Chris critical i Chris 200 damage. Po kur e kemi Infinity Edge-in Chris 225%. Për shembull, e kemi 100 Chris e kemi 200 Chris 250. Domethënë rritet me 25%. Okej, okay, çto se di ja komë myt, po po tentoj me myt. Deki kuj veç. Super, shumë i fort jam. Absolutisht jam i fort une. Do me thonë nuk ka ku shëllun këtë sen. Kritikallin e madhe tregum. Këpucën e kena do me thonë këpucën Berserk Gravesin. Kjo këpucë neve na jep shok 35 attack speed. Do me thonë 35% ma shumë attack speed për me bë ataka me gjujt. Gjithashtu na jep 45 movement speed. Me ngajt ma shpejt. Po një ashtu e kena Essence Riverin, që është një item shumë i fort. Nuk na vyn shumë neve në këtë loj, po na vyn për arsye që për attack damage edhe për critical strike. Po kjo Essence Riveri ka cooldown reduction, po këtu cooldown reductionin nuk na rrit edhe as nuk na ullet, se kena 80% ma. Me bon 100%, atër me lëshu shdo sekund magia nuk i shkon interesant. Ultin e kena lëshu pak si shtremt. Jo shumë shtremt, po pak si shtremt. Do me thënë Essence Riveri nuk përfitojmë kur gjopi pasivave, veç përfitojmë prej adeka po deka, s'ka dert. Ok, e kena mytë këta, do me thënë pi Essence Riveri të namorin veç attack damage e critical strike. Këtë Doran's Blade-in peshesim tash, përshkem pi abojmë ofensiv itemin. Pi ofensiv itemave rapid fire kanonin pi abojmë, na jep 30 attack speed, 25 critical strike, 7 movement speed, edhe kur na mushët 100% stoki, atakin e por 120 damage, 120 magical damage ma shumë i bon kundërshtarve. Pëjim të katapulta, pikcem karthusit posht edhe për mysim. Shumë shpejt e mys qëta, besoni. Besoni shumë e mys shpejt. Që e qështu, cak, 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 2 ataka të shpija e qëj. Ta shumë e kom 275 damage, gjithashtu kom 75% critical strike. Do me thonë jom goti i pandalshëm. Hajde te dragoni. Super, e dragonin e mysim shumë shpejt. Besoni. Ky dragoni se di shka na jep, veç i shola nuk na jep cooldown reduction. Se cooldown reduction i nuk na vin. Super, ky dragoni na ka dhon neve veç pak. Hajde tash përluftojmë. Ja kena fut ultin, i kena myt ata, unë e deka po ja ka vlejt. Ky dragoni shok na ka dhon 6% armor edhe 6% magic resist. Super, bravo ekipa jem. Jeni të pandalshëm. Ik tash, ik, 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 mbasja. Deki, super. 13-0 luksi atyne. Katastrofe vërtete. Nuk po dija me shku me abo critical, në fakt lifestyle-in e madh, me shku me abo, po... Pja bëjmë lifestyle-in e madh mas mirti. Po presë në boss t'ja blejre që ti tem, 10 golda këtu duhet me pritse, për 2 sekunda mushen. A vini të baroni shkojmë? Hajde të baroni. Bravo, shumë shpejt e marim e baronin. Besoni, se kena shumë damage, jena bagi shumë të farmitëm, edhe mytim shumë shpejt. Që unë ja futa ultin, me ult shumë fort e mysim. Bravo, qëtash, po shkoj na top, pebëjmë një push të madhë na top, pja qelim këtë taverat. E një dakord, shumë fort për mys, shumë po më pëlqen kjo ero. Ade ja morëm që taverin,
Shka jon tipo, ade naim, naim, naim. Naim deri sa ta mysim. Ade o taverin tjetër, një push të fort pja bëjmë deri te fontana pja qelim lojnë. Opa, Luxi ka pështu me shumë pak. A ki ult Albion? Mja fut? Futja. Provoj e fatin. Për pak. Super këtë kloshorin e myta apo deka. Blertoni eci, jo se eci pështoj. Hajtë se ja ka vlejt, besoni ja ka vlejt. Pja blem qëtë bloodthirstirin. Lifestealin e math. Ta shi kena shumit e mate fort. Hej, pse s'po ju ni? Nuk e kam idin pse s'po na nish. Nuk e ka t'lidhëm. Nuk e ka t'lidhëm këto. Garant. Tja bëj, hajtë se e këqyr lojen komplet. Hajtë se e këqyr lojen. Njejtë, s'ka dërt. Krejt, kime na një apet, hiq më s'ta një. Qkem ta mori me një dragon, më sa një del Elder Dragoni i modhi. Po të një qëta është bravo be. Super, qëta është e ka lidh do me thonë me këto. Me parti qatin, atë që shosht. Qashtu dishka. Super e këtë dragonin e murëm. Tash veç kur del Elderi, dragonin madh, dut me zgat lojnë me shku me marrë qëtë Elderin, se zdi sa lojnë, jo këmë thonë ko me marrë Elderin, ko me marrë, po jo e kryshi ma shpejt, jo ma ka dollës, edhe su nga kara me marrë. I temat i kena shumë të fort, kena mi shpegu, si të mërim njëherë në boss, kena mi shpegu komplet i temat. Tja marrëm taverat, po shkëm e nalt pja marrëm taverat, okej, djemë? Do me thonë mështja krym lojen tash, po shkojmë nalë tja morën tavira, ta zgasim pak lojen, se me qitë 16 minuta në YouTube, shko në arrejnë YouTube-ja. Thot, shkeni të boj ju. Na ek video, një të snachet. Thot, shumë të fort, zbon mjë qitë këtë loj. Për loja e gare, me të vërtit kena lujtë fort këtë loj, do me thonë nuk umë lujtë veç unë e fort, ka lujtë komplet ekipa fort. Ajde qëto për mysim që të budalën, bravo. Këtë budalën tjetër? Skader, të kësha njek diri të shpija, po edhe cim e marim taveri, na Killeri ka lujt mirë këtë loj, po edhe na tjertë kena lujt shumë super. Ajde, pja marim këtë tavera, këtë imbinitorat, pja bëjmë tu Santiago Bernabeu. Ta shumë në shkoj blej një top, asin njerë e gjyzve, që këtësen shumë edhe lujmë këtu. Mos ja merë një taverat, mos zgat në lujnë, lujnë pak ajgare. Ajde lujnë ajgare nga qëtu. Po du një pentakill me bëhune. Aja vlin? Muj me bëh, besoni muj me bëh. Aja ma murë këj bosi një kill, s'ka dërë, halal e ka. Po ta bëj halal killin. Bravo, quadra kill, mështë më kështë marrë ti boss killin. Unë e kështë abon një penta qëtash. Ska dërë, tajtajt, mështë anin. Mështë anin se, jo, mështë anin. Iq, mështë e kry një lojnë, mo blerton, mështë i gjuj lojës, mo ve blerton, be, pse pi gjysh lojës. Qëkej derin boss t'ja kry i temin. Osa ajt, pi mysë dhe pak. Ajde, derit e fontana, shka pi maroj me sjena normal. Gjuna be, s'pilloj me dollë pi fontonës. A, po më gjunë fontona, shkam ka bo fontona, e krytëm lojnë. Bravo ekipa jeme, shumë të fort jeni. Edhe juve shok, shpresoj që ka pëlqy video, më sarani me bo like, subscribe e share. Për fund, do me thonë komentoni, shihemi epizodën e arshme.